Si rezultati kontrolleve të përditshme që specialistët për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare kryejnë në subjekte të ndryshme ekonomike për të kontrolluar nëse kanë të punësuar shtetas të mitur në kundërshtim me ligjin për këtë veprimtari, si dhe për të verifikuar ligjshmërinë e ushtrimit të këtyre aktiviteteve, është goditur një tjetër rast i paligjshmërive. Për këtë, është vënë pranga shtetasi me inicialet EK, 37 vjeç panues në Durrës, pasi ju merrte para nga 300 deri në 500 lekë qytetarëve për të parkuar automjetet në një hapësirë në lagje me numër 1, e cila ishte destinuar nga Bashkia e Durrësit si vend parkim pa pagesë. Gjithashtu, nga verifikimet rezultoi se 37 vjeçari shfrytëzonte si punëtor në këtë biznes dy shtetas 16 dhe 17 vjeç. Materialet i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme.